Për kreun e partisë Lirisë, Ilir Meta Palambrojtëse ka kërkuar lirimin e ti për të marrë më shumë detaje. Unë do të lidhem tani me gazetaren tonë, Klodiana Lala. Klodit, përshëndes, çfarë po ndodh në apel me çështjen Meta Kuremadhi? Po, përshëndetje, Nisida. Po vjen në gjykatën e apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar seansa për shqyrtimin e ankimimeve të bërë nga ish presidenti i Republikës Ilir Meta, i cili kundërshton masën e sigurisë arrest në burg dhe për ish bashkëshorten e tij, deputeten e Partisë së Lirisë zonjës Monika Kryemadhi, e cila kundërshton masën e detyrimit për paraqitje. Në nisje të seancës, përballë gjyqtarit Gerta Hisi si dhe dy prokurorëve të çështjes Arben Kraja dhe Sotir Klapi, ka qenë Ilir Meta, ish president, i cili ka lexuar një mbrojtje të gjatë të detajuar lidhur me gjetjet e prokurorisë posaçme kundër tij. Ai ka rrëzuar një nga një këto gjetje duke pretenduar sipas tij se nuk ka asnjë provë apo fakt që implikon në ato që prokuroria i konsideron si akuza. Ai është ndalur gjatë tek afera Cesdia duke pretenduar se gjithçka rrotullohet dhe rreth disa dëshmive dhe intervistave të pa bazë dhe të pa vlera, por gjithashtu thotë se nuk ka kryer asnjë vepër penale. Sipas Ilir Metës, ai është targetuar nga ana e prokurorisë posaçme vetëm se është kundërshtar i regjimit, sikurse e cilëson ai në fakt që qeverisjen e Zotit Edi Rama. I thotë se SPAK është bazuar në manipulim të fakteve dhe rrethanave për të fajsuar me çdo shpifje Ilir Metën dhe ka si qëllim mbajtjen e kryetarit të partisë së dytë opozitare në burg me qëllim që t'i shërbej Edi Ramës për të shkatruar pluralizmin politik dhe ato të zgjedhjeve të lira e konkurruese në Shqipëri. Ilir Meta po ashtu është ndalur edhe tek ish bashkëshortja e tij zonja Monika Kryemadhi. Ai ka cilësuar akuzën ose pretendimin e SPAK sa i ka fshehur pasurinë si një akuzë tendencioze. Ai thotë se gjithçka, pra çdo deklaratë pasurisë, plotësohen nga Monika Kryemadhi dhe ai në mirëbesim ka vlerësuar dhe ka firmosur gjithçka që zonja Kryemadhi ka plotësuar me ndihmën e avokatëve dhe të noterëve, dhe që kursesi nuk mund të mbajë përgjegjësi për ato që zonja Kryemadhi ka deklaruar, e nga ana tjetër ai nuk mund të mbajë përgjegjësi për gjitha shpenzimet e kryera nga familjarët e tij, nga ish bashkëshortja apo nga ish vjehra e tij, sepse sipas Zotit Meta, asnjëherë nga autoritetet si ILDKPI-a për shembull, nuk ka patur informacion për problematika me pasqyrimin e pasurisë apo nuk është gjobitur nga ana e këtyre institucioneve. Ndërkohë nga ana tjetër ka folur për fakte të manipuluar edhe sa i përket akuzave të SPAK lidhur me shkelje apo problematika të tjera me kontratat e lobimit të lidhura me kompaninë lobuese në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zoti Meta ka deklaruar se gjithë akuza dhe hetimi ndaj tij është i motivuar politikisht dhe ka kërkuar nga gjykata që të lirohet në një mas më të lehtë sigurie me qëllim që ai të ketë mundësinë të dalë në fusha zgjedhore për zgjedhjet parlamentare të vitit 2025. Unë kam qenë ish presidenti i Republikës dhe nuk e kam menduar kur të rratisem. Përkundrazi, ka deklaruar ai, kam qenë i hapur dhe i gatshëm përpara hetuesve për të dhënë çdo shpjegim dhe në çdo kohë që ata e kanë kërkuar. Nëse ekziston dyshimi tek ju si gjykatë se unë mund të largohem nga vendi, gjë që nuk e kam dërguar asnjëherë në mendjen time, mund të më bllokoni pasaportën, ka deklaruar ndër të tjera ish presidenti. Më pas një fjalë të gjatë të mbrojtje ka mbajtur edhe avokati i tij, zoti Genci Gjokutaj, ndërkohë që zonja Kryemadhi bashkë avokaten e saj kanë folur për rreth 40 minuta duke kundërshtuar masën e vendosur ndaj tyre. Vetëm pak minuta më parë kam patur një komunikim të shkurtër me zotin Gjokutaj, i cili ka deklaruar për News 24 se seanca është drejt fundit dhe më pas mbetet në dorën e gjykatës për të tërhequr në dhomën e këshillimit dhe për të marrë verdiktin final ndaj saj. Nga ana tjetër, prokurorët e posaçëm zoti Kraja dhe zoti Klapi kanë kërkuar që masa të mbeten në fuqi duke arsyetuar se ekzistojnë prova, fakte dhe rrethana që sipas tyre implikojnë zotin Meta dhe zonjën Kryemadhi në veprat penale të korrupsionit, pastrimit parave dhe fshehjes së pasurive, dhe sipas prokurorëve nuk ka ndryshuar asnjë kusht apo rrethan që këto masa sigurie të lehtësohen. Gjykata do shqyrtoj pretendimet e dyja palëve dhe më pas do të vendos për fatin e ish presidentit dhe ish bashkëshortes së tij, zonjës Monika Kryemadhi. E qartë. Ndërkohë, Klodi, kemi disa kërkesa të ish ministrit të Beqaj në seancën paraprake si zhvillimi fundit. A mund të na thuash për çfarë bëhet fjalë?
Ish-ministri i Shëndetësisë zoti Ilir Beqaj është përballur ditën e sotme me gjykatën në kuadër të akuzave që lidhen pikërisht me aferën e koncesionit të sterilizimit, ku zoti Beqaj akuzohet zyrtarisht dhe është i pandehur për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Duke qenë në seancë paraprake, zoti Beqaj ka bërë disa kërkesa. Së pari, të jetë i pranishëm në proces gjyqësor avokati i shtetit, përsa ko pretendon që në kontratën koncesionare të lidhur me kompaninë Sani Service ai ka qenë garant dhe mbrojtës i interesave të shtetit shqiptar. Së dytja, e ka kërkuar që në procesin ndaj tij të jetë pranishme media, sepse zoti Beqaj pretendon se nuk ka asgjë për të fshehur në lidhje me hetimet e kryera tashmë nga prokuroria, dhe së treti ka kërkuar që të thirret në proces dhe të jetë i pranishëm përfaqësuesi i Nismës Thurje, i cili është edhe iniciatori apo kallëzuesi në lidhje me çështjen e tij. Më pas prokuroria posaçme ka ngritur akuzat dhe e ka marrë të pandehur. Gjykata i ka rrëzuar të treja këto akuza. Zoti Beqaj më pas ka mbajtur një fjalë të gjatë ku ka paraqitur të gjitha argumentat e tij të mbrojtjes, duke arsyetuar dhe këmbgulur që akuza ndaj tij të pushohet. Është hyrë për një javë në arshme seanca gjyqësore, jo vetëm ndaj zotit Beqaj, por edhe personave të tjerë të dyshuar për veprat penale të shpërdorimit të detyrës apo vepra të tjera, sikurse është rasti i ish-zëvendës ministrit të Shëndetësisë Klodian Repaj dhe biznesmenit Ilir Rapaj, të cilët mbahen në masën e arrestit me burg, apo të dyshuarve të tjerë dhe të pandehurve të tjerë, të cilët janë ish-zyrtarë të ministrisë apo antar të komisionit të vlerësimit të ofertave për kontratën koncesionare. Më pas gjykata, pasi të dëgjoi të gjitha pretendimet, sepse sot ka dëgjuar, sikurse thash, vetëm zotin Beqaj, pasi të dëgjoi dhe pretendimet e të pandehurve të tjerë, pritet të vendos për fatin e dosjes, nëse do ta kalojë për gjykim dhe do t'i konsideroj të plota hetimet e kryera nga prokuroria e posaçme, nëse do ta rikthej për hetimet më teshme apo do ta pushoj akuzën ndaj zotit Beqaj dhe personave të tjerë të përfshirë. Ndërkohë që nga ana tjetër, ish-ministri i Shëndetësisë, sikurse dihet, është duke u mbajtur në masën e sigurisë arrest me burg në lidhje me dyshimet për abuzime me fondet e Bashkimit Evropian gjatë kohës që ai drejtonte agjencinë SASPAK. Faleminderit shumë Klodi për informacionet. Faleminderit juve.